Bismillahirrahmanirrahim. Me emin Allahu të gjithë më shirëshmit më shiplotit, të ndëruar besimtar. Falëndrimet i takojnë kryusit të gjithësisë, Zotit të botrave. Paqja dhe bekimi i Zotit qofë mbi profetin Muhammed a.s. mbi familjen e ti të dashur, mbi shokët e ti dhe mbi të gjithë pasuesit e ti deri në ditën e fundit. Në këto qaste të gëzuara të festës së Kurban Bajramit, ku atmosfera shpirtërore ndihet anëmban, më lejoni që në emrin tim personal dhe në emër të institucionit ju përcjell urimet më të përzemërta, paqe, lumturi dhe gëzim sjell Bajramin në familjet, miqtë dhe të afërmit tuaj. Festa e Kurban Bajramit është e lidhur ngushtë me kushtin e pesë të Islamit, Haxhin. Por ndryshe nga vitet e tjera, për arsye të situatës së krijuar nga pandemia, besimtarët musliman nga mbar bota nuk mund ta kryejnë Haxhin e këtij viti. Mungesa e tablos së bukur të Haxhit, ku miliona haxhinjë nga vende të ndryshme të botës, të veshur me të bardha, pa dallim komësie, shtresë shoqërore, të bashkuar vetëm për t'u lutur Allahut të lartësuar për paqe dhe dashuri mes njerëzve, për të kërkuar falje për mëkatet, për t'u bërë prej njerëzve të sinqertë dhe të devotshëm, do të na mungojë këtë vit. Por mbi të gjitha detyra jonë është të nxjerrim urtësi nga çdo ngjarje. Edhe në këtë ditë feste, le të shpalosim të gjitha vlerat njerëzore, edukative dhe shpirtërore të Haxhit. Kurban Bajrami është simbol i heroizmit, sakrificës, sinqeritetit, devotshmërisë dhe përkushtimit ndaj Zotit. Në Kur'anin famullart, Allahu na mëson që tek ai nuk arrin as mishi, as gjaku i kurbanit, por përkushtimi ynë që kemi për të. Pra kurbani është një mjet që na afron më shumë me Zotin, dhe duke ndar mishin e kurbanit me njerëzën në nevojë, ne jemi më afër pëlqimit të tij. Le të shërbejë kjo fest për të ripërtrirë ndjenjat e bukura të dashurisë, respektit, vëllazërisë, faljes dhe përkujdesjes. Kurban Bajrami është dita kur ne me buzëqeshje, gëzim e paqe shërojmë plagët që kemi shkaktuar njëri tjetrit. Ti shohim të gjithë njerëzit me syrin e dashurisë, ashtu siç na sheh ne Zoti, dhe le të bëhemi pjesë e gëzimit të tyre duke ndarë së bashku mirësitë e Kurban Bajramit. Të kujdesemi që atmosferën e këtyre ditëve ta ndjejmë të gjithë, të qëndrojmë pranë të mëshuarve, të lumturojmë familjen, fëmijët tanë dhe të gjendemi pranë njerëzve në nevojë. Gjatë këtyre ditëve të jemi të kujdesshëm në festimet tona, duke marrë të gjitha masat e duhura për të shmangur infektimet e mundshme nga COVID-19. Shëndetja dhe jeta kanë një rëndësi të veçantë në fen tonë. Kështu që e kemi për detyrë të kujdesemi për veten, familjen dhe për të gjithë njerëzit që na rrethojnë. Me lutje drejtuar Allahut Mëshirues Mëshirbërës dhe me kujdesin tonë, edhe kjo pandemi do të largohet nga mesi ynë. Kjo ditë e bekuar është ditë e harmonisë, bashkëpunimit, e mirësisë dhe e vëllazërimit, ditë e mirënjohjes dhe falëndrimit ndaj mirësive të panumurta, të cilat Allahu i Madhërisht ja ka dhuruar njerëzimit. I lutem Zotit të Madhëruar që kjo festë të sjellë në shtëpitë e shqiptarëve më shumë mirësi, afrimitet dhe dashuri mes njëri tjetrit, në të mirë të shoqërisë, kombit dhe gjithë njerëzimit.